Të nderuar shikues të Star Plus, mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në emisionin e përjafshëm të najtë. Sonte kemi ftuar avokatin e njohur Zotin Bujar Hoti, këshilltar në Këshillin Bashkiak të Shkodrës, por sonte jeni ftuar si përfaqësues I komisionit ad hoc që Bashkia Shkodrës ka ngritur në çështjet e marrëveshjes për sa I takon stadiumit Loro Borici. Një marrëveshje që duket se ka mbetur pezull midis Federatës Shqiptare të Futbollit edhe Bashkisë së Shkodrës si pronarja e këtij stadiumit. Zoti Hoti, duke qenë se stadiumi Loro Borici, I cili ka një histori rreth duke filluar prej viteve 50 dhe më tepër se sa një element infrastrukture sportive mbart mbi vete normalisht ato fitimet e kupave, të kampionateve të vllaznis, një prej emblemave të krenarisë të sportit të Shkodran. Në çpik është kjo marrëveshje sepse shihet që nuk ka ecur dukshëm ose gjë që është reflektuar edhe tek punimet e stadiumit, I cili si shihet këto javët e fundit, jo vetëm që janë ngadalësuar, por ka edhe një pyetje të madhe nëse do të përfundojnë. Mirëmbrëma Erzen, mirëmbrëma gjithë teleshikuesve të Star Plus. Së pari duhet të them se unë marr pjesë sonte në këtë emisionin tuaj si këshilltari I Bashkisë Shkodër dhe si pjesëtari I komisionit ad hoc të ngritur nga Këshilli I Bashkisë Shkodër në lidhje me disa paqartësi që u krijuan në momentin e diskutimit të marrëveshjes mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Bashkisë Shkodër në lidhje me ristrukturimin e këtij impianti të rëndësishëm sportiv që ju me të drejtë e përcaktuat si emblem e qytetit të Shkodrës e këtij vendi ku sporti shqiptar dhe sporti shkodran e futbolli kanë pas arritjet më të mëdha sportive dhe me të vërtetë janë një krenari për qytetin tonë këto arritje sportive. Duke qenë në një element kaq I rëndësishëm ky impiant sportiv siç është stadiumi Loro Borici për qytetin e Shkodrës, me të drejtë një pjesë e këshilltarëve të ngritën disa pyetje në lidhje me këtë marrëveshje që do të realizohet mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Bashkisë Shkodër. Në lidhje me këto pyetje që ushtruan në anë Këshillit Bashkisë u krijua një komision prej pesantarësh me përfaqësimin e gjitha forcave politike pjesëmarrëse në Këshillin e Bashkisë ku diskutuan po themi ato vërejtje apo pyetje që ushtruan nga këshilltarët gjatë seancës mbledhjes së Këshillit Bashkisë ku diskutua kjo marrëveshje. Theksoj se të gjithë këshilltarët dhe gjithë opinioni qytetar shkodran janë të interesuar që të realizohet ky investim. Megjithëse duhet thënë se ky investim ka filluar në një farë mënyrë po thuaj si gjithë ndërtimet në Shqipëri, pa leje. Pa leje në kuptimin? Pa u pyet pronari. Pra është filluar në mënyrë të njëanshme. Megjithatë, Bashkia Shkodër ka vullnetin e mirë për ta realizuar këtë marrëveshje, sepse është në dobi edhe të qytetit të Shkodrës realizimi I këtij investimi goxhat konsiderueshëm për qytetin e Shkodrës për ndërtimin një impianti sportiv modern që I përgjigjet kriterëve të standardeve të kërkuara nga Federata Botërore e Futbollit dhe nga Federata Europiane e Futbollit. Normalisht për qytetin e Shkodrës është një pasuri që vlen që ta kemi në xhirin tonë dhe që të ti shërbej përmirësimit të cilësisë sportive dhe edukimit sportiv dhe edukimit të qytetarëve të Bashkisë Shkodër, normalisht të kësaj zone. Pra, qytetarët dhe këshilltarët përfaqësuesit e forcave politike janë interesuar për realizimin e këtij investimi dhe ne besojmë se nga të dyja palët ekziston vullneti I mirë për të realizuar ky investim. Megjithatë kontrata nuk po firmoset, edhe diçka e tillë duket se ka vënë pikpyetje dhe vazhdimin e investimit në të ardhmen. Jo, kontrata do të firmoset normalisht. Janë duke u negocuar nga përfaqësuesit e Bashkisë për Federatën Shqiptare të Futbollit disa pika që më shumë të janë në çështje teknike, por që edhe kanë të bëjnë me kostot e mirëmbajtjes së këtij impianti sportiv. Pra, nuk është se nuk ekziston vullneti për të realizuar marrëveshja, vullneti është I plotë edhe I Bashkisë Shkodër, edhe I Federatës për të realizuar investimin. Po, Zoti Hoti, cili ishte qëllimi I ngritjes së këtij komisioni ad hoc nga Këshilli Bashkiak I Shkodrës dhe Bashkia Shkodrës lidhje për rishqyrtimin e kontratës
me FSHF-n. Faktikisht janë diskutuar disa probleme teknike që janë në lidhje me referenca teknike për standardet që duhet plotësoheshin në këtë. Pra, nga ana juridike janë disa elemente teknik që i shërbejnë, nuk kanë të bëjnë me thelbin realizohet marrëveshja apo nuk realizohet marrëveshja. Janë vetëm për të sqaruar dhe për çdo kes kuptime që mund të lindin në të nesërmen në mënyrën e përdorimit dhe menaxhimit të këtij impianti sportiv. Ato që janë trajtuar më së shumti janë kozjatja e kërkuar nga federata për ta pasur në përdorim të drejtën e përdorimit të stadiumit. Normalisht ne jemi të interesuar që në stadiumin Loro, Borici, Shkodër të zhvillohen sa më shumë takime ndërkombëtare në mënyrë që qytetarët shkodran, tifozët, tifozëria shkodrane, sportdashit shkodran të kenë mundësinë të shohin më afër këto evente sportive të një cilësie më të lartë. Pikërisht në këtë drejtim, ne jemi të interesuar që federatat sjellin sa më shumë aktivitete ndërkombëtare që zhvillohen në stadiumin Loro Borici. Por në anën tjetër jemi të interesuar që edhe kalendari sportiv i ekipit Vllaznia të mos cënohet. Ne jemi ndjeni për zhvillimin e aktiviteteve sportive në arena Elbasan Arena. Elbasan Arena në stadiumin e qytetit Elbasanit. Ju e dini edhe nga shumë qytetar është kërkuar nga përfaqësuesit e tyre në këshillin e bashkisë që ekipi i Vllaznisë të ketë të drejtën preferenciale që kalendari i saj sportiv të mos postohet për llogaritë të ndeshjeve, po themi, të grupmoshave. Sepse ndeshjet që mund të losin kombëtarja në stadiumin Loro Borici natyrisht nuk cenojnë kalendarin e sportit të Vllaznisë, por nëse do të kemi ndeshje të grupmoshave, fjala vjen siç janë përcaktuar në marrëveshjen mes federatës dhe bashkisë Shkodër, normalisht duhet që këto ndeshje të organizohen jashtë kohës kalendarit zyrtar që ka ekipi Vllaznisë për kampionatin kombëtar apo për aktivitetet që ka ky ekip. Pra, drejta preferenciale të jetë e ekipit Vllaznisë. Ndërkohë që një prej pikave më diskutueshme duket se është edhe çështja për sa i takon mirëmbajtjes së stadiumit. Kjo shihet një prej elementeve si duket që Bashkia e Shkodrës e ka dhe më problematikën për sa i takon çështjes së sepse ai është një investim që shkon në rreth 15 milion euro në bashkëfinancim midis qeverisë shqiptare, Federatës Shqiptare të Futbollit dhe UEFA-s dhe duket sikur problemi është më pas jo tek ndërtimi, por tek mirëmbajtja e këtij stadiumi. Natyrisht ndërtimi i një impianti sportiv modern me standarde të larta të kërkuara nga Federata Botërore e Futbollit edhe nga Federata Evropiane e Futbollit normalisht kërkon që për zhvillimin e aktiviteteve ndërkombëtare, për zhvillimin e këtyre eventeve ndërkombëtare, ky impiant sportiv të jetë në lartësinë e këtyre standardeve gjatë kohës që do të zhvillohen aktivitetet ndërkombëtare aty. Dhe në marrëveshjen e propozuar nga palët është kërkuar që mirëmbajtja të realizohet nga Bashkia e Shkodrës, pra Bashkia e Shkodrës duhet t'i dorëzoj federatës në gjendjen e kërkuar si pas standarteve të impianti sportiv për zhvillimin e këtyre eventeve. Në këtë rast, normalisht, lind pyetja. Bashkia Shkodër i ka mjetet financiare për ta realizuar këtë mirëmbajtje. Duhet të llogarisim thjesht. Normat e amortizimit vjetor shkojnë dikon në rrëth për strukturat betonarme 1% në vit, për strukturat e kombinuara shkojnë deri në 5% në vit. Por sikur vetëm 1% në vit të jetë norma amortizimi zyrtar për një investim prej 15 milion eurosh, por thuhet në 17 milion euro bashkë me financimet e FIFA-s, Federatës FIFA-s, UEFA-s dhe Federatës Shqiptare të Futbollit, plus financimin e qeverisë shqiptare, që në fund fund është financim i taksa paguzve të shqiptar, shkojnë në 17 milion euro. Pra janë rreth 170.000 euro në vit norma amortizimit që duhet të vendoset, të rivendoset,
të investohet në mirëmbajtje, në mënyrë që ky plan sportiv të ruajë po atë standard siç ka qenë në momentin e dorëzimit dhe marrjes në dorëzim nga Bashkia e Shkodër pas kryerjes së investimit. Pra është një investim goxha i madh. Pra i thonë që 170.000 euro pra minimalisht Bashkia e Shkodrës të ketë në vit në dispozicion për mirëmbajtjen e këtij stadiumi. Pikërisht, për këtë arsye, është kërkuar nga ana e këshilltarëve që kjo pikë të ridiskutohet me Federatën Shqiptare të Futbollit për të gjetë modalitetet. Federata për shkak ka marrë përsipër me shpenzimet e saj pas përfundimit të eventeve sportive ndërkombëtare, të vlerësohen dëmet nëse janë shkaktuar dëme dhe të riparojë ajo vetëm me shpenzimet e veta. Pra, në një farë mënyrë federata e ka marrë një pjesë të përgjegjësisë për mirëmbajtjen apo për riparimin aty në dëmet që mund të shkaktohen gjatë organizimit të eventeve të ndryshme. Megjithatë, lindë nevojë për përsëri pra që të diskutohet. Kjo pikë është shtruar nga këshilltarët, është paraqitur kryetarës së bashkisë për të arritur negocuar dhe ne jemi të bindur që në mbledhjen e ardhshme të këshillit të bashkisë kjo kontratë do të miratohet pas gjetjes zgjuesi për bashkët për këto modalitete që nuk e prishin këtë marrëveshje normalisht. Zoti Hodi, duke qenë se jeni edhe antar i këtij komisioni ad hoc, cili është mirëfilli roli i këtij komisioni, këshillues apo mund të themi negocues i kontratës së re, nëse mund ta quajmë kështu, mbi bashkisë dhe Federatës Shqiptare të Futbollit? Jo, vetëm këshillues për po themi grupin e negocimit që do të jetë nga Bashkia e Shkodrës, normalisht nga kryetaria e bashkisë. Në këtë pikë ajo çfarë dua të theksoj është se sot ka qenë zoti Armand Duka, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, duket sikur i ka zbutur disi tonet e pak ditë më përpara ku sekretari i Federatës Shqiptare të Futbollit, zoti Arben Dervishaj, e cilësonte një absurditet ngritjen e një komisioni të tillë. Ju si e gjikoni këtë shprehje? Unë mendoj se nuk është as pak absurditet ngritja e një komisioni të tillë. Stadiumi madje vazhdonte të quhet një prej pengesave të vazhdueshme që Bashkia e Shkodrës në ka nxjerrë në vazht përsa i takon përfundimit të punimeve të stadiumit. Unë nuk jam pjesëtar i negociatave të realizuara mes Bashkisë Shkodër dhe Federatës Shqiptare të Futbollit dhe normalisht nuk jam në dieni të temave që janë diskutuar gjatë negocimit të kësaj marrëveshje, por as pak nuk është absurde që përfaqësuesit e qytetarëve të zgjedhur me votën e tyre në Këshillin e Bashkisë që është pronari i vetëm i aseteve të Bashkisë Shkodër, administrimit tyne, të interesohet që marrëveshjet që realizohen në emër të Bashkisë Shkodër të kenë miratimin e këshilltarët e përfaqësuesve tyne. Në këtë kuptim, këshilltarët në mënyrë, po themi, përbashkët, unanime, kanë ngritur këtë komision për t'i propozuar kryetares përmirësimin e disa pikave të marrëveshjes apo rinegocimin për gjetur një gjuhë përbashkët. Si unë mendoj se nuk është e pamundur, absolutisht, përderisa ekziston vullneti i mirë edhe i bashkisë dhe i federatës për të realizuar ndërtimin e këtij implanti sportiv. Në fakt komisioni shihet që ka paraqit edhe një lloj unanimiteti jo vetëm të këshillit, por edhe gjithë spektrit politik, duke pasur parasysh që janë këshilltarë të Partisë Demokratike, të Partisë Socialiste dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ne do të ndjekim pak prononcimin e zotit Armand Duka në lidhje me këtë marrëveshje, ku ai shprehet i gatshëm ose mendon pozitivisht për nënshkrimin e kësaj marrëveshje midis Federatës Shqiptare të Futbollit edhe Bashkisë së Shkodrës. Po, besoj se ka qenë gjë të domosdoshme të profilit ndërtimit të gjitha ato proces, gjithashtu dofta e paparashikuar ishte dhe gjithja e në mundës e gjithë që ka këtë shumë dhe një ndryshim projekti për përpërcimin e saj. Ashtë për shdo gjithë është e qartë dhe programe është i qartë dhe punë dhe vazhdojnë dhe në përfund. Bashkia kërkon që të njëshojnë disa pika të kemi në takonë dhe Ne kemi bërë një propozim për një marrëveshje bashkisë Shkodrës në një lloj mënyre. Marrëveshja është formale sepse ne mbështetemi me fonde nga UEFA dhe
UEFA don di pse ne investojmë në shkollën. Atëherë arsyeja që ne dhe na kërkon një marrëveshje për këtë investim. Dhe I vetmi kush që ka marrëveshja jonë është që ekipi kombëtar të vit luajnë në shkollën pa shpërblim për një periudhë 20 vjeçare. Unë nuk besoj se ka në nuk besoj që ka në problem, besoj se do të arrim. Thash, për mua nuk është shumë e rëndësishme 15-20 apo 30. Po ti isha kryetar bashkie do ta kërkosha përjetësisht që kombëtarët të luajnë në shkollën. Ende një afat të Po shëndimi I... Po pa tjede, ma ne do t'i përgjigjemi që thash dhe jenë, ne nuk kemi asë një interes profesie, bi asë një investim që bërë Federata Shqiptare e Futbol. Interes I onë përmirësoj infrastrukturën sportive, si që pëndonë në stadiumin e Shkodrës, dhe besoj se do jetë më shumë e interesuar për shkia që I kombëtarja të luajnë Shkodrës se sa ne. Unë nuk besoj se ka pika për kombëtarë, në atë marrëveshje, bashkia apo specialistët e bashkisë kanë bërë disa ndryshime të cilat, okay, duhet parë, duhet bisedu. Shkurt do I pranoni apo jo, pa I hitë ata. Ndërshumë. Ne disa pika për një mbajtje. Ne do të kërkojmë patjetër që stadium ai të kemi një arsye për duhet të kemi asë. Dhe më pak se kaq nuk ka. Ndryshime, do të thënë, kështë se do të doni një detaj është që nëse bashkia na dërzon në stadiumin të dëmtuar, ne duhet të riparojmë me shpenzime tona. Nuk ka shansi ne kemi më fonde për një investuar. Ne duhet ta mirëmbajmë ne kur nuk kombëtarë dhe ta dërzojmë si që morë, dhe në të njëtën mënyrë ta marim të pa dëmtuar. Nëse ne dëmtojmë, ne duhet ta zhdëmtojmë. Se nuk është bërë licencimi në fushët të dytë të Shkodrës, ndërsa ekziston. Që duaj vllaznia të Shkodër jo fusha është tjetër gjë dhe implanti sportiv për kampionatet të niveleve të ndryshme është tjetër gjë. Çdo lloj aktiviteti ka një rregull licencimi dhe gare, kategoria 3, 2, parë dhe ajo superiore. Për të luajtur kategorinë superiore duhet të plotësohen disa kriteret të cilat janë shkruar. Nëse janë plotësuar, luhet. Nëse nuk janë plotësuar, nuk luhet. Zyrin ton janë plotësuar, janë. Ato janë kritere, nuk janë disa stadiume të shkollës. Ka organe kompetente që vendosin atë punë, nuk janë as zyrin tim, as zyrin e një individi tjetër. Nuk është problemi që mungon 2% e gjëra, kur mungon më shumë se sa 30% e gjëra. Domethënë grupi I monitorimit po kanë më për pak punë në Po Pa tjetër që ka lënë sa detyra me shkrim dhe duhet të plotësohen ato detyra që ka lënë me shkrim. Pra jam plotësu për shkanatë në për një kohë? Nuk jam unë të t'i shofë nëse jam plotësu, apo jo. Pra kemi dëgjuar pikërisht prononcimin e sotëm të Zotit Duka I cili ka ardhur të verifikojë nga afër punimet në stadiumin Loro Borici për të dhënë edhe një lloj garancie që ky investim do të vijoj duke përdorur disi më pozitivisht shprehje më të buta që nuk ka asnjë mosmarrveshje me Bashkinë e Shkodrës ndryshe nga sekretari I federatës pak ditë më parë dhe duke shtyr deri diku edhe afatet duke parë që pikërisht pranvera e 2016-s do të jetë periudha kur mund të përfundojë ky stadium. Ju e preket pak më përpara, zoti Hoti, por një prej shprejve të zoti Duka është që edhe në Shkodër ka në dëshirë të shohin kombëtarin. Absolutisht po. Unë mendoj se çdo qytetar shkodran, edhe ato që janë më pak tifos, kanë dëshirë të shohin kombëtarin e Shqipërisë të zhvilloj aktivitetet nërkombëtare në stadiumin Loro Borici në Shkodër. Pikrish për këtë arsye, ne jemi shumë të interesuar. Dhe kur them shumë të interesuar, jemi shumë të interesuar që kombëtarja e Shqipërisë të zhvilloj aktivitet, sa më shumë aktivitet ndërkombëtare në stadiumin Loro Borici. Pikrish për këtë arsye, ne jemi shumë të interesuar që të realizohet marrëveshja me Federatën Shqiptare të Futbollit. Unë nuk e shoh as pak pa vend kërkesën e disa këshilltarëve që I kanë sugjeruar kryetarës së bashkisë nëpërmjet komisionit ad hoc për të mbrojtur disa interesa që janë të thjeshta. Ekipi I Vllaznis duhet të zhvilloj takimet e kalendarit zyrtar në këtë impjant. Dhe të mos sënohet kalendari zyrtar I ekipit Vllaznis, s'pari. S'dytit, është diskutuar si temë
ajo që biseduam pak më përpara, problemi i mirëmbajtjes së këtij stadiumi në standardet e kërkuara nga FIFA e Federata Evropiane e Futbollit, në mënyrë që ky stadium, ky impjant sportiv të jetë i privilegjuar për pritjen e këtyre aktiviteteve ndërkombëtare. Normalisht, përveç tifozërisë që do të kënaqet me shijimin e këtyre eventeve sportive, normalisht edhe qyteti Shkodrës, edhe biznesi edhe ekonomia kanë interesin e vet në zhvillimin e këtyre eventeve. Absolutisht, pikërisht për këtë arsye, ne jemi të interesuar për realizimin sa më shpejt, jo vetëm marrëveshjes, por edhe për ndërtimin e këtij impianti, për përfundimin e ndërtimit dhe përgatitjen e tij sa më parë për të pritë të këtilla evente. Zoti Hodi, kur mendoni se është limiti kohor kur edhe Bashkia e Shkodrës do të përfundojë negocimin e kësaj marrëveshje me Federatën Shqiptare të Futbollit? Në mbledhjen e kaluar të Këshillit Bashkisë ne e kemi paraqit qëndrimin për ngritjen e disa propozimeve, propozime të cilat janë diskutuar në këtë komision ad hoc, janë paraqitur kryetarit të bashkisë dhe unë besoj dhe jam i bindur që në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkisë kjo marrëveshje do të kalohet në unanimitet. Pra, edhe me federatën do të gjehet gjua për ato pika që janë të diskutueshme dhe të pranuara me sa shoh edhe nga qendrimi që ka mbajtur sot presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit zoti Duka. Zoti Hodi, duke qenë se shpeshherë çështja e stadiumit madje edhe vllaznis, sepse padyshim shpeshherë janë të lidhura shumë bashkë e shumë ngushtë njëra me tjetrën. A pengon kjo marrëveshje për stadiumin lidhje me ardhmën e vllaznisë? E kam fjalën, a janë të lidhura si asete të vllaznisë këto mjediset sportive, duke pasur parasysh që edhe bashkia ka një lloj tendencet për të mos sa pasur më si barr vllaznin, por për të përcaktuar të ardhmen qoftë një donator apo një lloj privatizimi, nëse mund ta quaj. Duhet të sqarojmë një element shumë transition. Impianti sportiv stadiumi Loro Borici është pronë e Bashkisë Shkodër, nuk është pasuri e klubit futbollit Vllaznia. Pra është pasuri pronë publike e Bashkisë Shkodër. Nuk është pronë e klubit futboll Vllaznia. Pra, janë dy gjëra të ndara. Por, duke qenë se ekipi klubi futbollit Vllaznia është ekipi i cili ka zhvilluar gjithë aktivitetet e tij në këtë stadium, ne si këshilltar të Këshillit Bashkisë Shkodër e kthyetëm me vëmend që të kërkojmë që kalendari zyrtar i ndeshjeve të ekipit futbollit Vllaznia të mos synohet nga aktivitetet apo eventet nërkomtare që të zhvillohen nga Federata Shqiptare e Futbolit në kuptimin që e serum pak më përpara, kur janë eventet të komtare së Shqipëris, normalisht nuk e cënojnë... Nërprit edhe vetë kalendari i... Pikrisht, nërprit edhe kalendari i aktivitetet të kampionatit komtar. Por, fjala vjen, kur ka ekipet të grup moshave që mund zhvillojnë aktivitetet nërkomtare, këto nuk duhet cënojnë aktivitetet e klubit futbol Vllaznia, si që cënuar, fjala vjen, ekipet të ekipit Elbasanit. Pasi vazhdimisht në lidhje me lajmet e stadiumit Shkodrës, me aktivet në portalet e internetit, sidomos tek faqet sportive, shihen janë tifozët e Sportklub Elbasanit, të cilët e ndjejnë veten keq për shkak të kësaj marrëveshje që Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë me klubin Elbasanit dhe ku në thojza klubi sportiv Elbasanit, klubi futbollit shihet deri diku i penalizuar apo një viktimë kësaj marrëveshje. Prandaj edhe bëra një pyetje të tillë në lidhje me të ardhmën e vllaznisë për sa i takon pikërisht kalendarit të saj dhe aktivitetit të saj. Unë nuk jam në dieni të diskutimeve në portale, më thënë drejtën nuk kam pasur mundësinë të vend dieni. Normalisht jo për të marr fort si të mirë fillta pra pikërisht, për këtë desha të thoja. Por jepet një opinion i përgjithshëm, pra një por këshilltarët e konsideruan me vend që duhet të ketë prevalencë kalendari zyrtar i ekipit futbollit të Vllaznisë në lidhje me aktivitetet e tjera, po themi të sekondare, që nuk është fjala vjen ekipet e kombëtare të Shqipërisë apo ekipet e kupave të po themi kur ka ndeshje ndërkombëtare të kupës UEFA, kupës të kampioneve, apo diun që mund të jenë ekipe shqiptare që mund të tosin, që normalisht spostohet edhe kalendari zyrtar i kampionatit kombëtar apo kalendari i ndeshjeve të tjera zyrtare që mund të ketë ekipi Vllaznisë. Pikërisht për këtë ne pretendum që duhet të ketë prevalencë në lidhje me këtë kategori ndeshësh kalendari zyrtar i Vllaznisë.
Ndërsa, në lidhje me klubin e futbollit Vllaznia, në mbledhjen e kaluar të Këshillit Bashkisë u shqyrtua kërkesa për kalimin e një fondi, e cila u shtyp për mbledhjen e ardhshme, dhe që në mbledhjen e kaluar të Këshillit Bashkisë janë lajmëruar që në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkisë do të trajtohen këto dy tema, do të propozohet edhe Këshilli i ri mbikëqyrës i klubit të futbollit Vllaznia, sepse siç jeni ndjeni Këshilli mbikëqyrës dha dorëheqjen e parevokueshme në mbledhjen e kaluar. Ky element krijoi një dyshim për mënyrën e administrimit të këtyre fondeve që do t'i kalohen klubit të futbollit Vllaznia për vazhdimin e aktivitetit, që normalisht kanë një periudhë 2 mujore apo 3 mujore që nuk janë paguar paga dhe detyrimet e tjera për ekipin e futbollit. Këto mjete financiare janë vënë në dispozicion nga Bashkia Shkodër, nga kryetaria e bashkisë dhe pritet vetëm miratimi i tyre në mbledhjen e ardhshme të Këshillit të Bashkisë. Pra, edhe peripecit përsa i takon çështjes Vllaznia mund të përfundojnë bashkë me negocimin e marrveshjes të dyja paralel në mbledhjen e ardhshme të Këshillit të Bashkisë. Besoj se po. Shpeshherë zoti Hoti, pavarësisht se duken çështje teknike dhe sportive, por duket sikur pas tyre është kapur keq edhe politika. Shpeshherë janë kthyer në tema politike dhe duket sikur stadiumi, me që po flasim për stadiumin, është kthyer në një objekt konflikti politik ose një përplasje, mund themi, midis bashkisë edhe qeverisë, por duke i përkthyer në forca politike midis të djathtëve edhe të majtëve. Faktin, kjo është edhe perceptimi që jepet edhe prej intervistave që apo edhe prej pranis apo mos pranis se përfaqësuesve të autoriteteve qoftë vendore, qoftë atyre të qeverisë qendrore në këto po i quajmë etapat të punimeve në stadium. Ju jeni dëshmitar që punimet në stadiumin Loro Borici filluan pikrisht gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet lokale. Dhe unë mendoj se qytetarët Shkodran e kanë merituar dhe e meritojnë investimin në stadiumin Loro Borici. Unë mendoj se investimi që bëhet në stadiumin Loro Borici është investim i taksapaguesve të shqiptar, e pjesë e rëndësishme e taksapaguesve të shqiptar janë edhe taksapaguesit Shkodran, të cilëve t'ju kthehet një investim në stadiumin Loro Borici, këtij qyteti që i ka dhënë aq shumë futbollit, aq shumë sportit shqiptar dhe me vonesë, por po i kthehet ky investim. Megjithëse ky investim në thojza u përdor një lloj mënyre nga politika, qytetarët e Shkodrës me votën e tyre nuk e përdoren si karamele pra në fushatën elektorale, por ato dhan votën e tyre aty ku kishin bindjet e veta, nuk u arrit përdori pra nga politika për të manipuluar po themi opinionin e tifozërisë apo sportdashëve nëpërmjet këtij investimi. Ne e konsiderojmë si një investim të merituar. Duke qenë këtë pikë, ju thatë që në fillim si një ndërtim pa leje, pa pyetur pronarin. Megjithatë, a duket sikur tashmë për hir të pronarit vazhdojnë edhe ose është ky ngadalësim? Jo, unë mendoj sepse që në fillim, më falni që ju ndërpres, që në fillim u deklarua se do të ishte gati për ndeshjen Shqipëri-Serbi që do të zhvillohej në tetor, pra duhet kishte kryer pothuaj një muaj më përpara. Ndoshta mund të jenë problemet të realizimit të gjetjes mjete financiare për realizimin e investimit. Unë nuk jam ekspert i fushës ekonomike, por bashkë me marrveshjen në mbledhjen e kaluar të Këshillit Bashkisë, na u paraqitet edhe vendimi i qeverisë shqiptare, e cila kishte kaluar fondin Federatës Shqiptare të Futbollit për realizimin e këtij investimi. Normalisht miratimi i kësaj marrveshje do të bëjnë disbursimin nga ana federatës për ndërmarrjen apo si përmarrjen kontraktuese për ndërtimin e këtij objekti dhe besoj se me realizimin e marrveshjes ecuria e punimeve duhet të jetë më shpejtë. Atëherë, zoti Hoti, unë ju falenderoj për sqarimin që e bët qoftë për sa i takon çështjes së komisionit ad hoc që Bashkia Shkodrës ka ngritur për të parë edhe një herë pikat e marrveshjes në që do të negocioj me FSHF-n dhe të falenderoj edhe për elementet tjera që i shtuat bisedës son
Do të juftoj të ndiqni tashmë kryetaren e Bashkisë së Shkodrës, zonën Voltana Ademi, e cila prononcohet në lidhje me detajet apo me qëndrimin e Bashkisë së Shkodrës ndaj kësaj marrëveshje. Unë ju falenderoj për ftesën. Komunikimin e parë me qeverinë shqiptare dhe me përfaqësuesit federatës në formë shkresore unë kam filluar që në gusht, nësa e keni nevoje për të diskutuar shpejt çështjen e ndërtimit të stadiumit. Ajo që du me thënë, është që në momentin që ne kemi fillu diskutimin me një grup ekspertësh, ekonomistë dhe juristë, në bashkinë Shkodër, nuk ishte një lejë ndërtimi, nuk ishte dërguar një material i plot me projektin dhe preventivin, nuk ishte një marrëveshje me spalve, qoftë me qeverinë apo qeveria me federatën apo edhe bashkia Shkodër, gjë që në fakt do duhej të ishin kryer më përpara si një detyrim ligjor i palve për të mundësu realizimin e projektit. Nuk ishte informacion lidhje me totalin e preventivit, nuk di sa ishte përqindja që do të financon të qeveria dhe sa do t'ishte ajo që do t'jepte, ose ndoshta federata kishte më të qartë, por sa përbën të kjo në totalin e investimit, sepse nuk dihej vlera plot. Dhe duke mos pas të dhëna, ka qenë shumë e vështirë të llogaritej afati vlefshlyerjes si rrjedhoi e investimit të kryer nga Federata Shqiptare, ndërkohë që ka pasur edhe një kërkesë në kontratë që kemi negociuar gjatë, që lidhej me faktin që pjesa e buxhetit të shtetit që jepej, që do të jepej për investimin të futë edhe kjo në veçlyerje. Dhe që ishte kundraliqme. Është kërkuar disa herë që të ketë, që të jenë të njohura standardet, faktikisht ka manuale, ndërkombëtare. Dhe në kohë një nga pikat që është negociuar shumë, por që nuk ka gjetur akoma, nuk është reflektuar, sepse nuk është rënë dakord, është fakti që lidhet me likuidimin e shpenzimeve në rast të mos përmbushjes së kryerjes së punimeve për standardin e kërkuar nga bashkia nga federata. Pra likuidimi i shpenzimeve nga bashkia Shkodër në rastin kur punimet kryen nga federata të bëhen sipas vlerës përcaktuar në kontratë me kontraktorin e përzgjedhur sipas procedurës prokurimit publik të fondeve. Gjë që ishte një kondicionim ligjor i mundshëm për të kanalizuar drejt një standardi dhe një procedurë prokurimi të detyruar publike për shpenzime të caktuara të mirëmbajtjes në vijim. Dhe kjo mund të ishte një ndër pikat mbrojtëse që në fakt ne kemi kërku. Një ndër problemet kryesore ka qenë lidhej me projektin. Projekti ka ardhur vonë në bashkinë Shkodër. Një ndër çështjet që lidhej me projektin ka qenë pista atletikës. Zhvillimi i garave internacionale kërkon 8 kursi. Aktualisht, sipas projektit, kemi 7 kursi të cilat plotësojnë kushtin 1.22 metër të gjëra dhe një kursi që nuk plotëson këtë kusht. Nuk e di sa kjo është bërë me dije, por kjo është vënë në dukje më njëherë sa ne kemi marrë projektin. Ndërkohë ka njësër dokumentasht të tjerë ligjor, për cilët ne jemi në pritje nga qeveria shqiptare që lidhen me oponencën teknike, që është detyrueshme për objekte mbi 100 milion, kjo nuk është bërë.
për erecionin geologjik për lehet midisore me rall. Kërkesa ligjore që në fakt ne ja kërkojmë edhe këtyre ndërtuesve apo objekteve që kërkojnë lejen dhe për cilët shpesh i fusim edhe në burg. Megjithatë, krahasimisht me modelin e parë apo variantin e parë, Marrveshja ka ndryshuar shumë dhe ka kënë si një proces i negocimit dhe vazhdueshëm teknik, duke përpjekur që të marrim informacion, ta kërkojmë atë në formë shkresore dhe ka një komunikim shkresor të bashkisë shkodër. Dhe fakt është që fondi është përcaktuar më së fundmi nga një vendimi këshillit ministrave, i cili është marrë me 2/9 të vitit 2015. Do të thënë, pasi ne kishim diskutuar të gjitha marrëdhëniet në një farë mënyre, dhe vazhdonim të kërkonim sa ishte vlera fondit total. E me gjitha të përsi ka një parë regullësi, në qose venë e re, i është vend të gjithë dhe preventivin, nuk e di, dikush nga këshilltarët e ka kërkuar dhe ne kemi vend në dispozicion preventivin e plot, duke referuar vendimit të këshillit ministrave për financimin, ka një diferencë, e cila nuk e dim nga kush do të financohet. Pra ne unë nuk kam marrë përsipër, duke mos pas informacionin e duhur për vlerën totale të investimit, nuk e kam marrë përsipër për ta vendosur atë në Marrveshje. Dhe kam gjykuar që ta paraqes për diskutim Marrveshjen në këshill. Ky është vendimi i Këshillit Ministrave që ka dalë me 2/9. Tani. Gjykoj që bëhet fjalë po për një vepër shumë të rëndësishme. Në Bashkinë Shkodër janë angazhuar një ekip modest, i cili ka punuar gjatë në fakt në një proces negocimi të vazhdueshëm me federatën. Absolutisht nuk jam kundër, përkundrazi, një diskutimi më të thelluar, edhe përmes një komisioni ad hoc, sa më shpejt e i dhe mundur, për çështje që ndoshta edhe personalisht bin dakord, por duke qenë një grup edhe përfaqësues edhe nga këshilli që negocion për një objekt të rëndësishëm për cilin këshilli është vendimmarrës, dhe pesha pastaj edhe negocimit është peshë e fortë vendimmarrëse, do të mundsoj një përmirësim në aty ku kërkohet për të pasur një përmirësim të Marrveshjes. Prandaj, ky është komenti që unë mund të bëj, kuptohet unë kam qenë shumë disponibël për të punuar në vazhdimësi në nivel teknik me përfaqësuesit e federatës, por nga ana tjetër edhe me qeverinë shqiptare, duke i kërkuar si kryeministrit, ashtu edhe zëvendës kryeministrit, informacion të detajuar për pikpyetje që linin si rëdhoj e mungesës dokumentacionit ligjor të duhur për një ndërtim apo për një investim publik. Dhe kemi mbritur deri këtu për të pasur projektin e plot, për të pasur vendimin e Këshillit Kombëtar të Territorit. Nuk ka një leje të zbardhur, ka probleme, fondi mund të ishte edhe në Bashkisë Shkodër, megjithatë është dhënë fondit, është dhënë federatës. Ajo që kemi siguruar që ky investim që vjen të ngelet Bashkisë Shkodër dhe të jetë investim që i shton vlerën stadiumit si një pronë që ngelet Bashkisë Shkodër. Unë jam kujdesor, janë terma të kontratës që janë vendosur rishtazi nga Bashkia Shkodër prikërisht për të ruajtur si pasuri që të ngelet në Bashkinë Shkodër si investim. Kuptohet pastaj terma që lidhen me marrëdhëniet e përdorimit, janë terma që mund të diskutohen. Dhe mendoj që Këshilli ka të gjithë pagrin e plot për ta bërë këtë dhe unë mbetem disponibël përsëri me stafin teknik për të bashkëpunuar dhe të vazhduar negocimin nëse ka nevojë.